shtigje pra rrugë në këto që të bëhet më aksesueshëm nga automjetet zjarfikse. Pasi duke parë që terreni është shumë i thyrë në shumë bashki, është e pamundur që shërbimet zjarfikse të afrohen në zonën cilët zjarri ka filluar. Dhe kjo do të thotë që zhvillohet dhe zjarri dhe kalon një kohë dhe merr për masa të mëdha që pastaj është shumë e vështirë për të ndërhyrë. Gjithsesi, të gjitha strukturat e shërbimit zjarfiks, bashkitë kanë shtuar numrin e punonjësve të shërbimit zjarfiks, por dhe angazhimin e punonjësve vullnetar pranë këtyre strukturave, që e cila ne kemi parë në zjarret të cilët ndodhin tani në Finiq, në Delvin, por dhe në Kruaj. Ashtu siç e keni parë, ka qenë një përfshirje pra gjitha strukturat, por edhe vetë komuniteti ka ndihmuar që realisht në menaxhimin e tyre, gjë të cilat ne e pam që në gjithë këtë zjarr, në gjithë këtë klimë dhe në gjithë erë, ne realisht pasojat ishin shumë të minimizuar. Zotë Pep, kemi të bëjmë me zjarr aksidental, zjarrvënie të qëllimshme? Tani që të përcaktohet zjarret aksidentale ose zjarret të qëllimshme janë në organet kompetente të cilët por gjithsesi zjarret ekzistojnë, janë nga dora e njeriut ose të ardhur artificialisht, por unë mendoj që është shumë e rëndësishme që ndërgjegjësimi i popullatës, sepse edhe tani po shihojmë që edhe moshat e treta, të cilët nganjëherë nga pagujdesia, jo nganjëherë, por shumë herë nga pagujdesia e tyre që realisht në vitet e tjera, pra kur ndryshimet klimatike tani kanë bërë të tyre e mund ta kenë bërë një veprim të tillë dhe nuk ka marrë për masa të mëdha, tani është shumë e rëndësishme ndërgjegjësimi i qytetarëve, ajo çfarë edhe ju po bëni ftesa dhe nëpër studio e gjithë strukturave specialistëve të shërbimit zjarfiks dhe jo vetëm për atë gjitha strukturat e emergjencës civile ndihmon dhe ndikon në ndërgjegjësimin e popullatës. Sepse duhet të kuptojmë që zjarret tashmë nuk kanë problem ata që i ndezin vetëm për pjesën e tyre, pra në sipërfaqen të cilën ata e djegin, por janë problem sepse ata kthehen në një rrezik realisht jo vetëm për veten e tyre, por një rrezik për gjithë komunitetin. Qoftë në materiale, pra në kullota, por edhe në jetë njerëzish, sepse ne e pam që në Kruj, Delvin, Finiq, në Mallakastër, të cilët vazhdimisht po ndeshemi dhe realisht vehet në rrezik jo vetëm jeta e njerëzit të cilët jetojnë aty, por edhe jeta e këtyre strukturave që shërbejnë për të vënë në kontroll vatat e zjarrit. Ndërkohë, zotë Pep Kolaj, ministri zoti Nufi përmendi ditën e djeshme për mediat pikërisht që do të ketë një përmirësim të flotave të zjarrfiksve, por çfarë konkretisht, ku do të reflektohet ky përmirësim? A kemi të bëjmë me një infrastrukturë të amortizuar, ndoshta më shumë forcë punëtore, çfarë do të ketë? Ashtu siç e patë edhe ju në aksionin pra në përvënien të vatrat e zjarrit kanë qenë të angazhuar të gjitha strukturat, ka qenë vetë Ministri i Brendshëm, i Punëve të Brendshme, Ministri i Mbrojtjes, i Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, Drejtori i Përgjithshëm i Shërbimit të Mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, pra kanë qenë të gjitha strukturat të cilët kanë vepruar pa ndalim që këto vatra zjarri të vënë në kontroll. Sigurisht që u thash dhe para është bërë investime në shërbimet zjarfikse pasi kemi një statistikë që tregon rritjen e numrit të punonjësve të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, të cilët në 2015 kanë qenë 750 persona, tani kemi arritur gati në 1350 të cilët janë profesional. Pra, në bashkiet, ky numër ka një trend rritje, kemi rritjen me kapacitetet të automjeteve të shërbimit zjarfiks, ku shumë bashki kanë bërë investimet, por kemi edhe në shumë projekte, siç është projekti e UNDP-s, që ka bërë të mundur ngritjen e 2 stacioneve të reja dhe blerjen e automjeteve të reja zjarfikse. Pra, përveç bashkive, kemi edhe projekte të cilët kanë bërë. Kemi një rritje të numrit të konsiderueshëm, ashtu siç edhe tha edhe vetë, kemi edhe flotën e helikopterëve të cilat është vënë në dispozicion, është rritja e kapaciteteve në përballimin e emergjencave dhe tek forcat e mbrojtësora, pra ka një rritje. Gjithsesi, është një projekt dhe shërbimi zjarfiks së shpejti gjitha bashkitë të profitojnë një numër të konsiderueshëm pra shërbimi zjarfiks të automjeteve zjarfikse. Sigurisht që në zjarret të mëdha janë edhe shtetet që ju po shikoni tani, kemi Spanjën, Portugalinë, Amerikën, që realisht kanë kapacitete shumë të mira dhe kemi ndodhin prap ka vështirësi në menaxhimin e tyre. Ajo çfarë për mua është shumë e rëndësishme është që ne të kemi një koordinim të gjitha strukturave ndërinstitucional, gjë e cila nuk ka munguar, kjo ka ndodhur dhe do të ndodhë që
eficienca, pra reagimi të jetë në një kohë sa më të shpejtë, në një kohë cilët të bëjmë të mundur që të ruhet jeta e qytetarëve, e pronës të tyre, por edhe vetë punonësit cilët veprojnë dhe janë shpeshherë, siç e keni parë, të rrezikuar jetën e tyre për të mbrojtur jetën e të tjerëve. Padyshim. Si ka ndryshuar ky ndërveprim që ju sapo përmendët në zhvillimin e këtyre operacioneve të shpëtimit, duke qenë se nuk është vere parë, tashmë ju e thatë është një problematikë që ndodh në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të Mesdheut, pra kemi parë Greqinë, Spanjën dhe vendet e tjera. Kemi marrë në masa ose kemi mësuar nga e kaluara dhe çfarë mund të bëjmë më mirë? Realisht edhe ndërhyrjet, cilët kanë ndodhur ashtu siç e pat edhe gjithaj zjarri apokaliptik i cili përfshiu aty, vetë prezenca e gjithë drejtuesve të institucioneve, pra të Ministrisë së Punëve të Brendshme, të Ministrisë së Mbrojtjes, pra të gjithë institucionet të cilët janë të përfshirë, prezenca e tyre papushim pra 24 orë ka bërë që tregon që gjithë ky përfshirje këtyre organeve ligjzbatuese janë aty me qëllim dhe unë mendoj që koordinimi i të gjitha, sepse kemi pas një numër të jashtëzakonshëm, pjesëmarrë kemi pas gati 40 automjete zjarfikse të cilët janë përfshirë në zjarrin i cili ra në Krujë, kemi pas gati 200 forca të cilët janë përfshirë, pra këto duke filluar që nga forcat mbrojtësore, policia e shtetit, shërbimi zjarfikse i cili ka qenë që në hapat e parë pra të zjarrit, tregon